Kapsula Crew Dragon e firmës SpaceX u lëshua mbrëmjen e së dielës përmes raketës Falcon 9 nga qendra hapësinore Kennedy në Cape Canaveral të Floridës. Një udhëtim për të mbajtur mend, tha astronauti Mike Hopkins nga kapsula Crew Dragon rreth një orë pas lëshimit të raketës. Për rreth 27 orë, Crew Dragon do të ngrihet gradualisht drejt orbitës përmes një serie manovrash, duke synuar ankorimin në stacionin ndërkombëtar rreth orës 11 të mbrëmjes të së hënës, sipas orës së Washingtonit. Një rrjedhje ari shkaktoi një rënje të papritur të presionit në kapsulë rreth 2 orë para lëshimit, than zyrtarët e NASA-s, por ajo u riparua me shpejtësi dhe anije u nisi sipas planit. Nisja drejt stacionit ndërkombëtar të Hapësirës, rreth 400 km mbi tokë, ishte planifikuar për të shtunën, por u shtyi si rezultat i motit të keq. Nën presidenti Mike Pence mori pjesë në lëshimin e SpaceX dhe e tha paraprakisht se nën administratën e presidentit Trump, Amerika kishte ripërtrirë angazhimin për të udhëhequr eksplorimin e Hapësirës nga njeriu. NASA e cilësoi lëshimin e dieshëm si misionin e saj të parë të plot për të dërguar astronautë në Hapësirë përmes një anije hapësinore të një kompanie private. Për prodhimin e anijes SpaceX u deshën 10 vite punë. Një fluturim provë në muajin gusht nga SpaceX dërgoi në stacionin ndërkombëtar të Hapësirës dhe ktheu në tokë me sukses dy astronautë. Ky ishte misioni i parë me njerëz nga NASA që u nis nga toka amerikane në 9 vjet. Programi i anijeve hapësinore të NASA-s mori fund në vitin 2011, që nga ajo kohë astronautët amerikan kanë udhëtuar në bordin e anijeve ruse Soyuz. Mes ekuipazhit të lëshuar mbrëmjen e së dielës nga qendra Kennedy janë komandanti i fluturimit Mike Hopkins dhe dy astronautë nga NASA, piloti i misionit Victor Glover dhe mjekja Shannon Walker. Së bashku me të është astronauti japonez Soichi Noguchi, udhëtimi i tretë në Hapësirë për të. Kompania SpaceX drejtohet nga miliardieri Elon Musk, e njohur për prodhimin e makinës elektrike Tesla.